Për të 8-in vit radhazi, Drejtoria e Përgjithshme Arkivave në bashkëpunim me Agjencinë Shtetërore të Arkivave të Kosovës dhe Institutin e Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve në Shkup zhvillojnë punimet e konferencës së 8 mbarkombëtare të arkivës. Elbasani ishte ndalesë e radhës për edicionin e përvitshëm të kësaj konference, që mblodhi ekspert, arkivist dhe studius të arkivave të rrjeteve arkivore kombëtare. Në fjalën e tij hapse, Drejtori Përgjithshëm i Arkivave Ardit Bido u shpreh se nëpërmjet kësaj konference mundësohet shkëmbimi i ideve dhe bashkëndarja e rezultateve të arkivistikës në nivel kombëtar. Kufit shtetëror dhe politik ne i respektojmë, mbi ato veprojmë, mirë po, kur vjen fjala për kulturën, për trashëgimin pra kulturore, për arsimin, për historinë, për arkivistikën, ne nuk mund të jemi të ndarë. Ne ruajmë, administrojmë, përpunojmë dhe shërbejmë dokumentacionin e të njëjtit komb. Në fjalën e mbajtur, Bislimi e vlerësoi konferencën si një mundësi për të nxitur punimet kërkimore dhe shkencore në arkiva. Kjo konferencë është ndërruar në agjendë pune të përvitshme e të përbashkët të institucioneve tona, meriton gjithë përkrahjen institucionale. Ndërsa, Sani u shpreh se në sajt të kësaj konference evidentohen pasurinë arkivore që meritojnë të ekspozohen edhe më gjerë. Para 8 viteve filloi një etapë shumë e rëndësishme që politika nuk e bëri. Që para 8 viteve u mblodhën këto 3 institucione, Shkup, Prishtinë, Tiranë, edhe Shkupi krijon arkivin e saj. Me ndihmën e arkivit Kosovës dhe Shqipërisë. Edicionet e mëpashme të kësaj konference janë mbajtur në Tiranë, në Prishtinë, në Shkup, në Sarandë, në Tuzë dhe në Manastirë.